Një 51 vjeçar ka mbetur i vdekur në orët e para të mëngjesit të kësaj të martë, pas një sherri në vaun e Dejës që çoi deri në përdorimin e armës. Agron Metushi, 51 vjeç, është qelluar me breshëri Kalashnikovin nga një 37 vjeçar. Ngjarja është regjistruar rreth orës 3 të mëngjesit në fshatin Shelqet, vau i Dejës. Metushi dhe autori dyshuar Alfons Palushani njeshin me njëri tjetrin prej kohësh. Ata kanë qenë së bashku duke pirë alkol deri në orën 3 të mëngjesit në lokalin e fshatit. Për motive që nuk dihen, ata kanë debatuar me njëri tjetrin dhe më pas autori ka marrë armën pranë lokalit në banesën e tij dhe ka qelluar në oborrin e lokalit duke lënë të vdekur 51 vjeçarin. Mësohet se viktima ishte tregtar në zonën e Shelqetit. Ndërkohë 37 vjeçari, pasi ka qelluar me breshëri Kalashnikovi me tushin, është larguar nga vendi i ngjarjes. Uniformat blu po punojnë për kapjen e tij. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vion punën në vendngjarje për sqarimin e plotë rrethanave të kësaj ngjarjeje.